300 miliard dolar në vit i kushton thatësira botës sipas OKB-s. Në raportin e ri të organizatës theksohet se thatësira e nxitur nga shkatrimi që i bën njeriu ambientit pritet të ndikojë në jetën e 75% të popullsisë së globit deri në 2050-ën. Paralajmërimi vjen në kohën kur në Riad, Arabia Saudite, po zhvillohet një konferencë për luftën ndaj thatësirës, teksa rriten rreziqet nga ndryshimet klimatike. OKB-ja ka bërë thirrje për investime tek zgjidhja me bazë në natyrë, si ripyllëzimi, menaxhimi kullotave apo restaurimi i pellgjeve ujmbledhëse. Duke marrë parasysh nivelet e larta të thatësisë në Ekuador, Brazil, Namibi dhe Malawi, si dhe në vendet në kufi me mesdhëun, viti 2024 pritet të regjistrojë një rekord të ri si viti më i nxehtë që nga fillimi i matjeve. Kostoja ekonomike e thatësirës shkon përtej humbjeve bujqësore. Ajo ndikon tek zinxhiri i furnizimit, tek jetët e njerëzve, shkakton uri, papunësi, emigracion dhe sfida afatgjata për sigurinë, pohoi Kaveh Madani, bashkautori i raportit. Sipas ekspertëve, bota është ngrohur me 1.1 gradë Celsius në krahasim me epokën industriale, ndërsa shtetet synojnë që ta mbajnë atë nën 1.5 gradë me qëllimin të shmangin katastrofa të mëdha natyrore.